Këtështu në Shkodër është mbledhur Asamblea e Psikologëve, në fokus ishte zgjedhja e president të urit të psikologut, ku kandidati i vetëm ishte Altinika, ndërkohë të drejtë vote kishin rreth 70 antarë, antarja drejtuese për Asamblenë në Shkodër, Angela Radovani, tregon për rëndësinë e këtij procesi. Shkodra ka rreth 70 antarë të regjistruar pranë urit të psikologut, sepse Asamblea po zhvillohet paralelisht në katër qytete, Fierkosh, Tiranë dhe Shkodër. Të antarësia e urdhrit të psikologut është rreth 1600 antarë aktualisht në momentin që ne flasim. Procesi është shumë i rëndësishëm sepse është një kauzë e nisur prej mujsh, një kontribut i dhënë prej shumë kolegëve që më në fund ne të çojmë në vend integritetin e profesionit ton dhe të japim fund abuzimeve të bëra deri në këtë moment. Ne po fillojmë procesin, kena një kandidat të vetëm, nuk kanë apliku kandidat të tjerë, por është rëndësishme që rreni ditë të votohet ku përmahet ndryshimi i statutit, ndryshimi i rregullores, rikonfirmimi i shkarkimit të ish-presidentes zonjës Valbona Treska, si dhe pjesa e zgjedhjeve të presidentit të ri. Ajo që pritet është ne, Asambleja, si organi më i lartë i urdhrit psikologut, po çojmë në fund rrugtimin që kena nisë, duke qenë se këtë nuk e bani ai që i takote, që ishte Këshilli Kombëtar në këtë rast. Kështu që ne me këtë asamble, duke zgjedhur figurën e re drejtuese, normal do marr pagrat dhe drejtimin e urdhrit psikologut. Në këtë formë, Treska do vazhdojnë të jetë ish-presidentja. Në rendin e ditës, parashikohet miratimi i statutit dhe shkarkimi ish-presidentes Valbona Treska.